Ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndjekim zotin Ali Beaj. Ajo që është e rëndësishme të shkëpuar qartësisht nga unë, plasë për veten time në fakt, është që të gjejmë atë që është spirale e bashkimit. Dhe spirale e bashkimit kërkon pikërisht një gjë. Palët minimalisht fillojnë të marrin frymë. Pse? Sepse pikërisht atje në bazë do duhet të qetësojmë shpirtrat e tyre. Bashkimi bëhet pikërisht duke qetësuar shpirtrat e tyre, sepse në këto 6-7 muaj është zhvilluar një luftë linçime, gjuhë e dhunshme, e cila ka lënë gjurmë tek ata. Është detyrimi ynë personal, njerëzor, politik, që të japim sinjale. Ama sinjalet nuk mund të jepen duke pushtuar Selin. Po sinjalet nuk mund të jepen duke ardhur në mënyrë të dhunshme në mbledhjen e grupit parlamentar, si zoti Berisha bën, ndërkohë që nuk është pjesë e grupit parlamentar. Ka një vendim gjykatës së Ali Beaj. Të lutem, ka një vendim të parlamentit, i cili në datën 10 shtator ka konstituuar se cili është grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i cili gjithë e dim tashmë që zoti Berisha nuk është pjesë. E për këtë arsye, për të gjetur gjuhën e përbashkët, siç është thënë disa herë, edhe nga deklaratat e qëndrimet e grupit parlamentar më parë të kryesisë partisë, për të gjetur pikërisht të gjuhë të përbashkët, ca akte të rëndësishme që të perceptojnë nga njerëzit duhen bërë. Cila? E para, ndërprerja e menjëhershme e gjuhës linçuese. Para. E dyta, proceset paralele që zhvillohen me iden për të thelluar ndasin nuk janë të shëndetshme dhe nuk japin sinjale të bashkimit. Nuk ka sesi. Kërkesa jon e përsëritur është që të ndërpriten pikërisht kjo gjuhë dhe këto procese të njashme, që demokratët në bazë të bashkohen, dhe duke u bashkuar ata pikërisht, kjo është hapi i parë, i pamjaftueshëm, hapi i parë, i pamjaftueshëm, drejt bashkimit, sepse ne duam bashkimin, duam bashkimin drejt fitores. Dhe tjetra çfarë është e rëndësishme? Që të jemi bashkuar, por mbi të gjitha që të jemi fitues, ka një gjë që është e rëndësishme. Ashtu siç njëri prej përfaqësuesve, ishte zoti Pasha, për të gjitha arsyet e veta, ndërmori, pasojat e veta me dorëheqjen e vet, e njëjta gjë do duhet të ndodhë si simetri logjike, jo si kusht, por si një nevojë e njerëzve poshtë, si një sinjal i fort bashkimi, që edhe ai të bëhet të lloj ndërgjegjeje. Ndërkohë, atëherë unë besoj